për acionet e tyre banditeske elektorale. Bandat e kthyra nga Dubai në Durrës dhe të tjera, në Elbasan dhe në vendet tjera, diktun në nëmbrojtjen e policis vullnetin e qyetarve. Eksponent të Partisë Demokratike, u bën pre e atentateve të organizuara për eliminimin e tyre, në Vadejs, në Lezhë e të tjerë. Bandat pushtuan qendrat e votimeve, si që është rasti i Velipojës, në Mahmuras. Ato shpërndan gjerë në 600 euro votën. Të gjitha këto haptas, sepse kishin mbrojtjen e policisë, e narkopolicisë. Në Nikël, vrasës trafikant, blokuan qendrat e votimit. Vunë në presion të madh komisionerët, kurse policia, narkopolicia, arrestonte një person me një në makinë dhe mashtronte opinionin publik shqiptar se ai po blinte vota në një kohë kur ai nuk kishte as dhe një qindark me vete. As dhe një qindark. Pavarësisht se ai në makinë nuk kishte as një qindark, komunikata e policisë ishte se u kap duke ble vota. Pse kjo? Si e si të krijoj zhurmën për blerën e votave nga opozita dhe jo qeveria. Tani, edhe atë ditë, edhe sot ju them, numri policisë ndaj çdo lloj thirrje janë bërë atë ditë me qindra thirrje nga opozitarët për probleme të ndryshme. Policia ose nuk përgjigjej ose u thoshte paraqiteni me shkrim. A qiteni me shkrim ankesën. Një kohë kur qendra e votimit ishte e pushtuar, ishte realisht e pushtuar, nuk lejohej të futej vëzhguesi në qendrën e votimit. Vëzhguesi i autorizuar nuk lejohej se e kishin pushtuar banda. Dhe policia përgjigjej që këtë kërkesë paraqiteni me shkrim. Ky është aspekti policesk.